لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تداشوا الليزر Ukbetu ibn Amirin radijallahu an tregon se ka djuar pejgamberin alayhi salatu wassalam duke ligjëruar në minberin e tij. Pejgamberi alayhi salatu wassalam tha: Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي ألا إن القوة الرمي رواه مسلم. Profeti sallallahu alaihi wasallam citoi ayetin e Kuranit të madhërisëm: Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Përgatitni për të luftuar armikun sa fuqi dhe forcat keni mundësi. Pra përgatituni, fuqizohuni dhe stërvituni për të luftuar armikun. Profeti sallallahu alaihi wasallam duke shpjeguar këtë ajet ka thënë: Forca që përmendet në këtë ajet është gjuajtja, është qitja. Në të kaluarën qitja bëhej me shigjeta, gjuanin shigjeta, hidhnin shtiza. Ndërsa në kohën tonë kemi forma dhe mënyra të ndryshme qitje. Sensi është një, thelbi është një. Kuptimi i ajetit është që muslimanët duhet të stërviten, duhet të përgatiten, duhet të ndërmarrin të gjitha masat për të përballur me armikun dhe për ta mposhtur atë. Krahas përgatitjes morale, krahas përgatitjes fetare, përmirësimit shpirtëror të besimtarit, besimit në Allahun, veprimit të punëve të mira, largimit nga gjunahet dhe nga haramet, është edhe stërvitja, është edhe përgatitja ushtarake, është edhe mësimi dhe nxënje e të gjitha arteve, mënyrave dhe formave të luftimit. Janë gjëra për cilat në nëzitë Allahu lartësuar në ajetin e sapo përmendur. Po ashtu dhe profetis sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith të cilën e ka dëgjuar për ti Ukbetu ibn Amirin radiallahu an, profeti ka thënë: Ela inner kuvët arramju. Forca është qitja, është gjuajtja. Pra ajo është forma dhe mënyra ma e dobishme, ma efikase dhe ma e madhe e paraqitjes së forcës kundra armikut. Ajo jep goditjen më të fortë armikut. Pra të dish të qëllosh armikun, të dish të godasësh armikun. Në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe mjaft shekuj pas tij, njerëzit kanë luftuar me shtiza, kanë luftuar me shigjeta. Më vonë ndoshta hidhnin edhe gur apo sende të rënda me katapultim, me katapult. Më vonë arritin që të shpiknin edhe topin. Dhe muslimanët kanë shiruar ndoshta mjaft fortifikata me anë të gjuajtjes me top. Padyshim që dhe kjo përfshihet në ajet të Kuranit: Ela innal quwwata ar-ramyu. Vërtet fuqia është të dish të gjuash e ta godasësh armikun. Në kohën tonë kemi forma dhe mënyra të ndryshme qitje dhe gjuajtje: gjuajtje me top, gjuajtje me avion, gjuajtje me këto armët e lehta si që janë automatiku, mitralozi e tjerë, pushka, pistoleta e tjerë. Pra të gjitha këto përfshihen. Qëllimi është që përgatit muslimanit të jeti përgatitur për të mbrojtur fenë, për të mbrojtur dinjitetin, për të mbrojtur pasurin, për të mbrojtur trojet islame, trojet e vendit islam në rast të rrezikësh. Po ashtu dhe për përçimin e davetit, për eliminimin e të gjitha pengesave të cilat mund të pengojnë përçimin e fjalës së Zotit subhanahu wa taala tek njerëzit.
Normalisht që feja islam është feja e mëshirës, është feja e hajrit, është feja e mirësisë, është feja e drejtësisë. Derdhja e gjakut nuk është qëllim në vetvete. Por ndonjëherë duhet dhe forca për të mbrojtur. Kur nuk bën dobi mjetet dhe format e tjera, atëherë duhet të përdoret forca për të vënë drejtësi dhe për të shmangur pa drejtësi. Nga ky ajet, sikur se thamë edhe hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam, del në pah vlera e qitjes, e gjuajtjes, e nxënjes së këtyre gjërave, e stërvitjes, që muslimanët të jetë i aftësuar në këtë drejtim. Uqbat ibn Amir radhiyallahu an, gjithashtu tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Men ta'allam ar-ramya thumma nasiya falesa minna. Kush mëson të gjuaj e pastaj harron, ai nuk është prej nesh. Pra kush mëson që të gjuaj me shigjet? Po normalisht, nëse një person mëson të gjuaj me shigjet apo të hedh shtizën, duhet që të vazhdoj rregullisht. Se nëse e lë pas dore, atëherë i harron të gjuajë. Që vazhdimisht duhet të jetë i lidhur me këtë punë, të jetë aktiv dhe të jetë i stërvitur. Atëherë kush mëson një lloj armatimi, një art prej arteve të luftimit, një mënyrë prej mënyrave të mbrojtjes, dhe pastaj harron atë, nuk është prej nesh të profetit sallallahu alajhi wasallam. Në kuptimin, në këtë çështje, në këtë pikë, në këtë traditë, nuk është prej nesh. Sepse ne, nëse mësojmë diçka nga artet, nga format, nga mënyrat e luftimit të armikut, ne jo vetëm që e përvetsojmë atë, por e ruajmë atë dhe bëjmë stërvitje gjithmonë në vazhdimësi, në mënyrë që të jemi kurdoherë të aftë për të përballur me çfarëdo lloj rreziku. Hadithin e shënon Muslimi në Sahihun e tij. Hadithi tjetër është po hadithi, një hadith tjetër që transmeton Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, i cili tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna Allah azza wa jalla yudkhilu bis-sahm al-wahid thalathatan fi al-janna. Allahu lartuar për shkak të një shigjete i fut tre persona në xhenet. Sani'aha yahtasibu fi sanatiha والرمي بها ومنبله او صانع والرمي به ومنبله. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, për shkak të një shigjete Allahu i lartuar çon tre persona në xhenet. Çon prodhuesin e saj, cili ka prodhuar që të përdoret për xhihad në rrugën e Zotit, për të ftuar në rrugën e Allahut të lartësuar. E dyta, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe ai që gjuan me shigjet. Ky është i dyti. I dyti është ai që gjuan me shigjet, me shigjet dhe gjuan me të. Dhe i treti, ai që i merr shigjetet dhe u akthen luftëtarëve muslimanë. Kan hedhë luftëtarët musliman, shkon i merr dhe u akthen përsëri atyre. Ose për shembull, e ndihmon luftëtarin musliman sipas shpjegimit tjetër që është bërë. Ja jep shigjetat, se ai është gati duke gjuajtur dhe një tjetër është ndihmës. Ja jep shigjetat ose e bën gati dhe ai gjuan. Edhe sot mund të ndodhë njëta gjë. Dikush për shembull gjuan me mitraloz, tjetri i bën gati municionet. Ose dikush gjuan me top, tjetri i bën gati municionet apo predhat, edhe ja vendos. Dikush drejton për shembull tankun, tjetri gjuan apo njëri jep tankun, tjetri gjuan në pozicionin e duhur. Janë gjëra domethënë të cilat janë të nevojshme për luftën kundër armikut. Dhe të gjitha këto përfshihen në hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Për shkak të një shigjete, Allahu i lartuar i çon tre veta në xhenet, por nëse secili punën e bën për hir të Zotit subhanuhu. Pra çfarë lloj kontributi që t'jap besimtarit për xhihad në rrugën e Allahut, për mëkëmbjen e fesë islame, për triumfimin e muslimanëve kundër armikut, ai do të marrë shpërbim tek Zoti subhanahu wa taala, por me kusht që këtë punë ta bëj sinqerisht për hir të Allahut subhanahu wa taala. Pastaj ka thënë urmu warkabu,
wa an tarmu ahabu ileja min an tarkabu. Ka thënë gjuani dhe mësoni dhe kalorimin. Pra mësoni që të gjuani dhe mësoni dhe kalorimin. Por thot që të gjuani tek unë është më pëlqyeshme. Unë pëlqej më shumë të gjuani, të mësoni gjujtjen, qitjen, se sa kalorimin. Po e në tërmu e habbu i legja, min e në tërkebu. Pra nga kjo pjesë, kuptojmë se profetit sallallahu alaihi wasallam kanë zitur për të mësuar qitjen, për të qitur, për të gjuajtur, do më thënë, me armë, për të stërvitur në përdorimin e armëve, dhe ka parapëlqyer qitjen ose gjuajtjen kundrejt kalorimit sallallahu alaihi wasallam. Kemi dhe një hadith tjetër nga profeti sallallahu alaihi wasallam ku thot se teftahuna araduna se tuftahu alaikum araduna wa yakfikum Allahu fela ja'jiz ahadukum an yalhuwa bi anbuli. Rawahu Muslim. Uqba ibn Amir radiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: do të çlirohen shumë troje, shumë vende. Allahu i lartuar do ta bëj të panevojshme që të luftoni, sepse do çlirohen shumë vende dhe do të mposhten armiqtë. Por megjithatë thot, mos tregohet të pa, por lozni me shigjeta. Përdorni shigjeta dhe lozni me to. Pra, edhe në qovë se muslimanët arrin që t'ishtë për të shpartalojnë armisht dhe të përhapin islamin në shumicën e vendeve të botës, për sëri, muslimanët duhet stërvitet, duhet përgatitet. Dhe mënyra më e mirë, më e bukur për të zbavitur muslimani është të merret me armët. Të mësoj armët, të di të përdor armët. Se dëshiron besimtarët të zbavitet, të angëtohet dhe të loz dhe të merret me armët. Kështu kuptohet në këtë hadith për Allahun. Pra edhe në kushtet kur Allahu lehtësuar ka bërë panevojshme përdorimin e armëve, sepse armiqtë janë shpartalluar, edhe atëherë besimtarët mos i lënë pas dore armët. Le të luajnë në kuptimin e të përdorin armët, le të mësojnë përdorimin e armëve, sepse ndoshta do të duhen një ditë. Profeti sallallahu alaihi wasallam, siç përmendet në një hadith tjetër, një ditë kaloi pranë disa njerëzve, të cilët po garonin, po haheshin me njëri tjetrin se kush bën qitje më mirë, kush e qellon objektivin. Dhe مر الرسول عليه الصلاة والسلام على نفر ينتظلون فقال ارموا بنو اسماعيل فإن أباكم كان راميا. جواني او بيت اسماعيل سبس ذي بابا يوه كچن كچن شمي عفت كدريتم. فرا پروفيت صلى الله عليه وسلم يو فتم چه اكابل شيرات ذي بريم e ka vlerësuar veprimin e tyre, por i ka inkurajuar ata që të vazhdojnë të gjuajnë, të mësojnë qitjen, sepse kështu kanë qenë pejgamberët, kështu kanë qenë paraardhësit tan. Dhe ne duhet të ecim në vijën e tyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam gjithashtu thot në një hadith të cilin e transmeton Khuraym ibn Fatik radhiyallahu anhu, thot kush jep, kush shpenzon diçka në rrugë të Allahut të lartësuar, shpërblimin do ta marr 700 fish. Pra sadaka në rrugë të Allahut të lartësuar ka një vlerë të veçantë. Allahu i lartësuar do t'ia shumëfishoj shpërblimin ati që jep diçka për gjihad, për luftë në rrugë të Zotit subhanahu wa taala, 700 fish, sikur se kuptohet nga ky hadith. Edhe agjërimi në rrugë të Allahut të lartësuar ka një vlerë të madhe. Profeti sallallahu alaihi wasallam
një hadith që transmeton Buhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre ka thënë: "Men sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bi dhalika al-yawm an-nar 'an wajhihi 70 kharifa." Kush agjiron një ditë në rrugën e Allahut të lartësuar, për shkak të asaj dite Allahu i lartësuar do ta largojë zjarrin nga fytyra e tij 70 vite. Pra, një ditë agjërimi në rrugën e Zotit, ku në mënyrë parësore përfshihet gjihadi, por ndoshta hadithi mund të bëjë fjalë për çfarëdo lloj dite që agjërohet nafile. Pra, për shkak të kësaj dite Allahu i lartësuar largon zjarrin nga fytyra e besimtarit 70 vite. Arrin besimtari që shpëtoj nga zjarri i xhenemit për shkak të agjërimit nafile, sidomos kur agjërimi bëhet në xhihad në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Kemi edhe një hadith tjetër ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men sama yawman fi sabilillah ja'ala Allahu bainahu wa bainan nari khandaqan kama baina as-sama'i wal ard." Kush agjëron një ditë në rrugën e Allahut të lartësuar, Allahu i lartësuar do të vendos ndërmjet tij dhe ndërmjet zjarrit të xhehenemit një distancë shumë të largët, një hendek shumë të madh, ajsa distanca ndërmjet qiellit dhe tokës. Një ditë agjërim për hir të Zotit në rrugën e Allahut të lartësuar bën që besimtarit të jetë shumë larg nga zjarri i xhehenemit. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Men mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsuhu bil ghazwi mata ala shu'batin min shu'ab an-nifaq." Kush desh pa bër ndonjëherë luftë dhe pa patur ndërmend që të bëj luftë, pa vendosur që të bëj luftë, që të marr pjesë në xhihad në rrugën e Zotit subhanahu wa taala, ai do të vdes në një deg prej degve të hipokrizis. Se në qovë se besimtari as nuk ka bërë ndonjëherë luftë dhe as nuk e ka, nuk e qonë në përmen, as nuk ka vendosë mërin që të bëjë gjihad më nuk të Allah kërëzua, ai ka besime shumë dopt, ai është në një deg prej degve të hipokrizis. Sepse duket si besimtar, si dashamir, si fesë, por nuk është i gatshëm të sakrifikojë dhe të krijojë të fejë. Në qoftë se nuk e ka bërë diçka të tillë realisht dhe faktikisht, ndoshta nuk është i gatshëm, pra në rastin kur ka një degë për degëve të hipokrizisë, nuk ka dhe gatshëm dishmëri për ta bërë gjë të tillë, nuk ka dhe vendosmëri. Prandaj besimtari duhet të jetë i gatshëm, besimtari duhet të ketë vendosmëri që në qoftë se do të jepet rasti të marrë pjesë në luftë, të luftoj kundër armiqve të Allahut subhanahu wa taala. Dhe në qoftë se besimtari ka vendosmërinë për të marrë pjesë në xhihad, për të luftuar armiqt, edhe në qoftë se nuk e realizon dot këtë qëllim, këtë njetë, këtë vendosmëri, këtë objektiv, ai do ta marrë shpërblimin sikur të ketë marrë pjesë. Sepse kemi dhe një hadith tjetër profetit sallallahu alaihi wasallam ku ka thënë: "Inna bil medineti aqwaman ma sirtum mesiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum qalu wa hum fi al medine ya rasulullah qala wa hum fi al medine habasahum al uzru." Profetit sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Në Medine ndodhen disa njerëz të cilët u kanë shoqëruar juve në çdo vend ku keni ecur, nëpër Kodrina, Lugina e tjerë." Thanë: "O i dërguar i Zotit, edhe pse ata ndodhen në Medine, pra u kanë shoqëruar juve në shpërblim, sepse kanë qenë të justifikuar. Kanë patur vendosmëri që të merrin pjesë në xhihad, por nuk ju krijua mundësia." Nga kjo kuptojmë se në qovë se një besimtar vendos për të bërë një punë të mirë dhe nuk arrin që ta bëjë atë, atëherë
vendos dhe bën gjithçka që e ka të mundur për ta realizuar vendosmërinë e tij dhe për ta kryer punën e mirë, por nuk arrin, ai do të marrë problemin se kur ta ketë kryer atë punë. Nëse besimtari vendos për xhihad, të marrë problemin se kur të marrë pjesë në xhihad, edhe pse nuk arrin dot që të marrë pjesë në xhihad. Dhe e kundërta, nëse diçka është detyrë, siç është xhihadi për mbrojtjen e trojeve islame, dhe nuk merr pjesë në luftë, apo nuk vendos që të marrësh pjesë në rastin kur jepet mundësia, atëherë je përgjegjës për mungesën e kësaj vendosmërie. Dhe kjo quhet një deg prej degëve të hipokrizisë, sikurse ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam. Në fakt dietarët e kanë trajtuar edhe disi më gjerë këtë temë, duke thënë se nëse një person nuk e bën një punë të mirë dhe nuk ka vendosmërinë që ta bëjë atë punë të mirë, atëherë ai është shumë dobët. Sepse mungesa e vullnetit dhe vendosmërisë për të bërë një punë të mirë është shenjë e keqe, është shenjë prishje, Zoti na ruaj. Elus Allahu subhanahu wa taala që t'i bëjë të dobishme të gjitha këto që dëgjuam. الحمد لله رب العالمين